Plas kesh mes Beatrix dhe Borës, pasi moderatoria u kap mat. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Për ditësim i ri në aplikacionin TikTok, kanë djerë zbuluar moderatore Bora Zemani, teksa tashmë kryet social ju njofton nëse dikush bën save, ruan do një nga postimet tuaja. Dhe pikërisht këtë ka bërë Bora, ajo ka bërë save një video të Donaldi dhe Trixës teksa puthen e përqafohen gjatë qëndrimit në Big Brother VIP. Video filloj të qarkullonte me shpejtësi në rjet dhe media, e si duket kjo nuk i ka shpëtuar as Beatrix. Këngëtarja ka reaguar me njëherë me një postim në TikTok, ku në videon që shfaqet vetë para pasyrës shkruan: "Nëse po kalon probleme vajzash, më vjen keq për ty, unë kam 99 probleme, por një e përdal nuk është një prej tyre." Ndërsa në përshkrim të videos, Trixa ka shkruar: "Unë këtë e bëra kastile, mund ta shtosh edhe këtë tek favorit, zemër e vogël." E po pas kohë që hidhnin thumbat, Ana Sjell do të vinte një moment i tillë për plasjeje. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompani audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.